edhe sa ko ka qaniku pa punësim. Edhe sa ko pa bujtësi. Edhe sa ko rinia pa arsim. Edhe sa ko veteranët të haruar. Edhe sa ko sporti pa mbështetje. Edhe sa ko ka qaniku në varfëri. Durimi e ka një kufi. Tash është koha. Drejtësi, barazi, zhvillim. Voto Shukri Gjuta, numër 31. Sa e shprehëm vullnetin tonë për mes botës lirë Kaçanik dhe shfrytëzojmë mundësinë në rastin për me ftu të gjithë shtetërat e komunës Kaçanikut që dalin sot masave kishë zgjedhë dhe me votën e tyre shprehin vullnetin e tyre për ndryshimin e madh dhe shpresoj dhe besoj që procesi zgjedhor do të kalojë mirë. Ne në gjitha qendrat e votimit jemi pjesë aktive me aktivistët tanë, me komisionerët tanë dhe rëzhgus tanë dhe besojmë shumë se të të mbrojmë vullnetin e lirë e qytetarëve të komunës Kaçanik. Faleminderit shumë.